Dy dekada e gjysëm ndryshime rrënjësore në, në Shqipëri. U analizuan intervistën ekskluzive që diplomat i njohur amerikan Christopher Hill dha për Senatin e Votarëve në Ora News për cilësinë e demokracisë dhe kontributin e administratës amerikane. Hill u duke kënaqur që vendi është në rrugën e duhur, pavarësisht se ka ende shumë për të bërë. Demokracia shqiptare ka përparuar. Unë ndjej se jemi në drejtimin e duhur, por sigurisht ka akoma punë për të bërë. Hill ka një përgjigje dhe për ata që presin nga diplomatët vënie të gishtit të plagë dhe shpallje fajtorësh. Ideja e dikujt që i bërtet liderve shqiptar duke u drejtuar gishtin, duke i thënë të punojmë më mirë, të bëjmë këtë apo atë, tingëllon bukur por nuk funksionon. Është shumë jo efektive. Madje i mohon që SBA të kenë mbështetur udhëheqës të caktuar përfshi edhe Berishën. Jo, nuk kemi mbështetur lider specifik. Ne kemi mbështetur politikat specifike. Kemi mbështetur njerëz që ishin pro zgjedhjeve të lira, kemi mbështetur njerëz që kanë qenë në favor të institucioneve. Ambasadori Hill e vlerëson si të shkëlqyer punën e bërë nga ambasadori Lu në Shqipëri. Unë mbështes në atë që ai po bën, është një ambasador i shkëlqyer dhe mendoj se Shqipëria duhet të jetë shumë e kënaqur që Shtetet e Bashkuara kanë dërguar një ambasador të shkëlqyer. Politikanët të Tiranës u sugjerojnë të punojnë dhe të përpiqen së bashku. U thash të njëjtin mesazh që mendoj se është i rëndësishëm që të përpiqen të ulin temperaturat. Temperaturat e ulta janë gjithmonë më të mira. Ka disa momente që njerëzit duhet të qetësohen dhe të punojnë me disa nga këto çështje të vështira sepse të gjithë duan të shohin suksesin dhe fëmijët shqiptar nuk meritojnë më pak. Negociator i Rambujes, e shësit të pashmangshme njëojën e Kosovës nga Serbia, dhe që një ditë do të ndodhë. Mendoni se Serbia do e njohë ndonjëherë pavarësinë e Kosovës? Në njëherë është kohë e gjatë dhe përgjigja për këtë është po. Eventualisht mendoj se çdo kush në rajon duhet të kuptojë se mund të zgjedhësh miqt, por nuk mund të zgjedhësh fqinjet. Dhe mendoj se me kalimin e kohës këto shtete do ta njohin dhe kjo do të jetë një ditë e mirë kur të vi. Ai është dyshues për vizionin e Bashkimit komtar të Shqipërisë i Kosovës. Nuk doja të spekuloja me këtë. Ajo që doja të thoja është se nuk janë këto lloj problemesh për të cilat njerëzit kanë nevojë tani. Vërtet jo, mendoj se njerëzit ka nevoj për shumë gjërat të tjera dhe këto loj i qështje supernacionale nuk kanë për të përfunduar mirë. Hidhë është optimiste edhe për zgjidhe në qështje së emri të Macedonisë? Unë mendoj se është një problem që është shumë serios për të dështuar dhe duhet të sigurohemi që të zgjidhet me sukses. Mendoj se gjdo kush në rajon dhe gjdo kush jashtë rajonit, përfshi edhe shtetet e bashkuara, duhet të luajnë një rol për të siguruar që Macedonia të mos mbetet më një pik pyetje, por të shëndrohet në një vend që eksporton stabilitet. Ndonë se ruajt i gjuhën e diplomatit gjatë gjithë intervises, Christopher Hill preferoj të mos e mbante sekret zjedhen e ti për president të shtetet e bashkuara dhe e latë hapur mundësin e rekthimit një pozicion drejtues në administratën Clinton. Unë mendoj se kemi vetëm i kandidat që e kupton me të vërtet botën dhe një tjetër që nuk e kupton. Unë zakon Zakonisht, mbështes kandidatin që e ja kupton botën.